Virgil Hayes i Kinës. Presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës Joe Biden. Ky është plak, gjunat, më vjen keq. Vjen keq, ha? Është plak. Sa është më për ato punë. Po, ky Erdogani? Se u tre më ngrat. Dhe preferoni të Erdoganit? Ky po. Po Donald Trump? Ky si merret me ato ky? Po i shkonde edhe këti kali në urët gjithë një. I shkonde, e? I shkonde. Ha, tjetë i kush është? Jo, ka që? Se më në thosh për këta këtu amand, ka që. Këtë preferonit si ullheqës? Nga këta që të regohu pa punit? Do bleje unë vetëm Erdoganin. Vetëm Erdoganin, e? A ti japë sa të kemë gjept. Në bankë jo, se s'kam, për po pa të në gjept do t'ja japë. Isë në legjë? Respekte. Unë jam trumpist. Trumpist, e? Po, ka që pëllë tam. Merdi mesaj nga Joe Biden. Qa tha? Ky robi me kapele, ta është rrezikshëm. Absolutisht. Paqësorimi, paqësorimi. Dramin e du. Jim Pingun, atët Kinës. Si atë që nga ka shpija, mire. Aaaaas! Ja, e? Vetëm Dramin. Vetëm Dramin? Bot. Bot. Vi Shqipni e, ta shkry Shqipnin. A e bon, e bon Shqiprin Dramin, duhe? Aaaas, më burë dhe. Vetëm e Dramin nuk e bo. Ciao. Këtë do blenit juve për hulleqës të këti vëndi? Donald Trump, Joe Biden, apo atët Kinës, apo ndonjë tjetër? Erdoganin, apo? Kë Amerikanë që është. Joe Biden, a? Pa. Po pëse që është? Kinën, Trumpi, Trumpi. Trumpi, a? Rego, këtë do të shiroje, këtë do preferoje si hulleqës? Me mirë është Trumpi. Trumpi, bëmë për Shqipërinë? Trump... E shikonë si hulleqës? Ja, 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 absolutisht. Ja. Jemi shanë në hanë Bagdad me ata. Ata që mërë shumë lartë duke kërëson me neve. Sepse atë që quatë demokracijet e ka njohë para të pak një shekull e gjysë. Kështu që atë e shi stabilizur gjyshka. Të të mesit. Joe Biden, këtë do preferoje? Unë Erdogan. Erdogan. Po, po Joe Biden e maj mirë. Joe Biden. Pa tjetër. Ka një arsye? Apo presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës? Jo, ma nuk ka lidhje, jo, presidenti. Është një politikan i vjetër me eksperiencë. Ka kalu gjithë ato rëngjet e politikës amerikane. Kam përshtypjen se ai është një os i mirë i politikës botërore, edhe për Shqipërinë, jo për shqiptarët ka bërë shumë, nuk ka bërë pak. Recep Tayyip Erdogan, e shikoni si ullheqës të këtij vendi? Është shumë mirë. Po, Donald Trumpin? Trump. Trump, ha? Po, Joe Biden? Aha, nuk e ka të nova, ka të nova. Kushtë të përqen nga futbolistët botërorë? Nuk i njëf, nuk më arre hiq. Po, nga politikanët? Ha? Nga politikanët? Më përqen Rama. Rama? Sa është kërë që është? Shkë a kupta. Edhe po se thejnë telefon të ropë. Po, Joe Biden, presidenti Shtetit Bashkuar të Amerikës? A, mana më mshojt që se zdi gjaun, pjetëm këtu në shpirë tonë. Shikëm shpirë tonë. Do preferonit si ullheqës botëror në Shqipëri? Trumpin? Bidenin? Trumpin.